Kur kur e shoh, po mendoj tash në qëtë periudhë që jemi në qëtë moshë. Mendoj që se të na përpara kemi pas ushtrinë, kush e ka kryu ushtrinë, je shku djali e kthy burr. E ajo u hek, e patëm na diasporën, do më thonë qëto gyrbetin. Gyrbetin. Edhe, do më thonë, gyrbet aty as ke pas nonë, as ke pas kërkon, këtë vetë të dosh me bo. Mi la teshat, me hongër, me pi. Mu gjind, mas Mu- po, pari, o ku gjithqysh. problemi ma i madh mu gjind. Po shumë e vërtet, shumë kultura mu mi kalon edhe Anglia kur e marr, sot Po. di me ndreq bashqe, pemë, me kosit, me ato. Po, po, këtë Nga ko, lidhje këtë. s'kena pas. E tash, që to tash e shoh ti gjener, në gjenerata të reja, si te mashkujt, si te femnat nuk e kanë këto, nuk din. Qa është? I ki për shembull martohet, ti herë të rrin te prind, martohet del në shtëpi të vet, dikush tjetër ja bën sen, atë nuk nuk janë ty e përjetu një pjesë e madhe, se prap kur të këshysh, na folëm edhe kur kem off, që tham dyndjet që po vinë tash pe qyteteve Vendeve tjera, tjera. tjera që po vinë këto, burrë e gru po punojnë, edhe s'po kanë qare tash, do të thonë, edhe burri edhe gruaja mi shti durt me me pastru, besa me përgatitë mi bë këto se jeta ka bë të vetën. O bu një dinamik, o kthy një Shumë. farë lloj Anglie e vogël këtu, s'po kemi Mazi, qare. mazi Ka o bo, dy po. puna mi majt, kur i thëshin përpara, po punoj dy puna, që punon dy puna, Po, ma qashtu, një budall, një, qashtu. po është veç një punë, një punë punon. Edhe që punojnë dy vetë, që punojnë dy vetë, një babë, do baba do me punu. Nona me nejt, tash kanë fillu gratë, po punojnë, pe kanë rrugën Po, e po, vet, po. pe kanë parën e Në vet. feminizmi, ja. Po, fem- po, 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 edhe mu po feminizmi, pëlqen, e po. ka e ka kirën e vet, e ka Ja, ja. A po Nuk e kupton? në rregull është ajo. e, kontribuojnë dytë për një pronë, na përpara veç burri, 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 na e kena marrë ato përsi, përsi barë, po na u ka kajt nona. Edhe qashtu prind vendosën do me thonë mu kthy. Po, A i ke ra pishmonit, dud Allah ila jo. Me të thonë drejtën jo. Jo, a. Jo, Unë e jo. ka njerë po, unë e ka njerë i, i bi pishmonit që jom kthy, uh, vetëm që jom gut pak edhe si kum ndreq letrat. Ajo kun mësani kryesor, edhe uh, uh, ta kallzoj një rast me vajzën e madhe uh, Vesën kur dojke me studiu në Londër, hyno me grun me këshyr në në Cambridge University, Oxford University e këto, edhe ka 40-50 një fund ta viti non UK resident, o zot thësha, me më qërë këshika ka një kështë dhe me këshe, ti që i dënë më kthy e të, të që, që kështë bo, se Ha. si residenti i, Po, po, i po. Britanisë Madhe kanë qenë këtë tjera tarifa, tjera kushte, Po, po, ç'është. e, e lypshin kogja një shumë, një garancion e bla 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 bla, si jo ë, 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 pjesë Po, e, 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 e Britanisë. Po E, që që ajo pak i bi pishmonit. Të- Andej, po, kur po ma vonë pisho, dude edhe po vinë do smundje, do sene, pak, edhe pse në qesi atje nuk është qaq i zhvillum, po prap se prap është. ja. Hala e ka është, hala, kujdes. hala e ka ç'është, ja. Te na Do- nuk janë do me bash, thonë, e, kanë po. fillu me mtut. Tash po them vetë me veti, tu, e qysh si kisha që ato letra, me orë puna diçka, a din që shtojnë, cak Po, cak, po. me ik. Shumë kushi e kanë shfrytzu qat qat mundësi, domethënë si për veti, si për familjar të ngushtë edhe prind për shembull. Tash unë që e përmendë pishmonin ti, dhe vetëm sen që jam pishmon, jo që jam kthy, po që s'kom bo ma shumë qatë periudhë. Do me thonë, me këshyr, i kom pas kushtet, Mm. ndoshta me bli një banesë ose me bo diçka ma shumë në qato, edhe që ajo është pak i bi pishmonit apo kupton, po tash kjo ndërlidhet me lloje tipat e njerëzve në këtë botë, që thonë do janë dy dy lloje të njerëzve. Njerëz që punojnë për rrogë edhe njerëz që raskiratin. Unë e ke E. për rrugë të kokë shumë. si e na me raskerat. Se